Fenomenin e komunave me performancë të mirë në fushën e transportit publik dhe mobilitetit është Uniku, i cili përmes shenjëzimit ka përmirësuar sigurinë në komunikacion. Kemi ndërtuar stacionin e autobusëve dhe vendalimet për autobus, projekt ky i cili ka përmirësuar ndjeshëm infrastrukturën e transportit publik, duke rritur komoditetin dhe sigurinë për të gjithë përdorusit e tij. Kemi vendosur rrethoja mbrojtëse afër shkollave dhe urave që qytetarët dhe nxënësit të jenë më të mbrojtur. Për neve si prind është diçka shumë e rëndësishme, për arsye se vendosja e shenjave në rrugë tash ka sjellin siguri më të lartë, edhe na jena pa shqetësime se fëmia jon tash din tamam ka kohë me kalu rrugën edhe nuk kena ndaj shqetësim, jena më të sigurt si prind. Jenë vedesimi i njerëzve ku duhet me prit autobusin, ku duhet me kalu rrugën për siguri, mas pari për siguri. Sa i përket sinjalizimit, kam përfunduar punimet, mirë po vazhdojmë punimet në modernizimin e vendimtarimeve për autobusin.